O Lymo, o Lymo. Jo prit prit se erdha Lano. Mos u ul nga aty më Lymo, kujdes burr kujdes se do thysh naj kom. A i ke morr gjitha ato që të thash. O më zema, ça m'ke shkrujt këtu i ke. Të lumt kari Lano, lopata qeka këtu, zora qeka këtu, ky shkopi po dhe furça qeka këtu, këto bojrat edhe ky lëngu jeshil këtu që është me fosfor, Bëhu gati Lano se do ikim te fusha shkollës të hapim ja ca gropa se kshu lujnë alienët. O Lymo po s'më the për ça karin po i hapim këto gropat më plak. Do t'i hapim këto gropat Lano dhe do t'i lyjmë me këtë fosforin jeshil dhe njerëzit do mendojnë se kanë ardhë alienët duke lujt atë lojën me iks dhe rrethor, do ta hedh dhe unë këpucën time këtu afër që ta gjejë policia dhe të mendojë se e kam bo unë. Po ja të erdhi policia te shpia ty për kar, ça do t'i thush policistit? Do t'i them që po pisha i teke këtu ke fusha dhe pastaj na gjujtën alienët me dritë jeshile dhe m'hoqën dhe këpucën ndërkohë që po vrapoja. Moj Saranda, moj Delvinë, moj Saranda, moj Delvinë, yy, ça karin ka në tumë, ça është kjo fushë e prishme kështu më, ça kari moj tumë, alo policia, hajde shpejt këtu se u shiva rob.